Ja ku jemi, kemi 5.900 euro me Edin, i cili do të ketë një sfit tjetër, sepse, si shtash, kanë vetur dhe 2.500-800 euro, po diku është e papritura, kështu që dhe mund të shkojmë në zero, por nëse shkon për para, nuk ka gjë që të ndalë, deri të kja afërmi misterios. Vjen e panjohura me numri 7! Kjo loj është, kjo loj që ka halimat, se unë e mora me këshu, tani më shfut, kompetitiviteti. Nuk e mëndima me tre të dhëna. S'kam. Jo, me tre të dhëna. Të këshu që dytë fundit, duhet t'i gjesh vetë. Atere, ta që në hën, tani, unë dagi më bet, në hën është rejizi. Në hën është rejizi, abe. Ha? Qofte? Po mirë, rejizi është në hën njërë. Kjo është sigurt. Zonjani, bëj prezentimin një herë. Eni Çobani, juriste, vi nga Tirana. Që të flasim e bretkosat, duke nga me atë këtë kohë, se ti e mbanë këtu për ditë. Po. Që besoj se ka pas kohë të mësoj dhe gjuhën e bretkosave. Po ishë mësuese në fillore? Midis mësuses dhe qifqive jam unë, po këtu tani duhet të ta bëj nga e kundër ta. Po. Eli nuk bën qifqi. Po. Ja ku janë qifqin? Po. Një kanë sjellë këtu. Kush i bën, një kanë sjellë këtu. Po. Të pëlqenë këtu? Kur i shef? Jo, indiferent. Sjedi, të sjedi. Këto të pëlqenë kur i shef? Këtë do të kopjoj, ba. Kë po kopje? Po bën me hile, pse më pyet? Jo, ta të pëlqen kur shef këto sot. Kur i shef? Pa kur i shef, pëlqen apo s'pëlqen? Unë merr edhe dekoret, do t'i kisha bërë çikon bukur. Në mënyrë se si tentoj ti merrte herë nga larg e kuptoj që nuk është kjo. Po. Ja, dash ndihmën. Ti si e sjedi? Këto janë qifqi? Jo, këto janë 6 hona të plota. Ti s'do fjalë. E që në dorë këto, edhe thuj ku shje. Qfarë konfirmon? Qipqi. Ska shans. Nuk ka kushtje tjetër. Ska... Me, po nuk, po ka bova këtu ikën të gjitha, po, i humba. I humbet të gjitha. Nuk i humbas. Je i sigur? More, po të them, nuk i humbas. Ika e lash fare, e lash, ika. Okay. Ika. Pitja të shohë. Ha. Po mirë, ike nga? Nga të gjitha, që të bërë. Të vinë të negociojnë me ty pasaj. Aman, tu i tiki. Okay. Tu i tiki nga kjo, tiki nga jo, se kam disa gjëra unë nga mu tiki, kështu që. Okay. Atere, Eni, janë 2.500 e papritur, plus 5.900, këtë 8.400... Shive sa i shkojnë, shive, vetëm shive, shive si i mban. Duket që i bën vetë, i shërben vetë, edhe i ha vetë, po. €8.400. Për 8.400 euro ose zero! Sa bo bileta për në honëris? Eni Çobani, jeti ajo që je specialiste për qifqi? Ajo është. Qarë sfide vuri, kryeministri? Që ikën nga të gjitha, dhe nuk e di ku iku. A, shatë...
Ja, këtej, du shkej do iki. Okej. Po... E sigur që nuk do iki. Ajo, shë pësë është ajo. Ti e! Eni për Qifqi! 8400 euro! Jo, tani të lutem shërbeja që ka tyre që e gjetëm. Jo, zonja e gjeti e para. Po, pak, po, janë ja 6. 6, okej. Janë ja 6. Ja dhe zërë atje dhe këtu. Edhe ajo atje. Falë, edhe ajo atje. Falemdhe. 8400 euro. Më leo të të them që ka një kam vitin e kaluar, sa i mirë me gentin, kanë bërë 9000 euro. Je 8400 dhe me 800 euro ke shansin sa i mirë dhe genti. Të stopit. Sa i mirë kodra me gencën e lajnë. Ma ta kanë spiun, bën, të mrena ke këta. Jo, nuk ka spiun. Po i kanë sa ta punën me spiun, gjitha ne. Stopit e të punën.